Nëse kosinus x plus 1 kry për kosinus x barabart me 1/3, sa është vlera e shprehjes kosinus në katror x plus 1 kry për kosinus në katror x? Shënojmë kosinus në katror x plus 1 kry për kosinus në katror x. Barazim e kemi kosinus x plus 1 kry për kosinus x, shumëzojmë me kosinus x plus 1 kry për kosinus x minus 2. Barazim me kosinus x plus 1 kry për kosinus x është 1/3, dhe shënojmë 1/3 edhe 1/3 minus 2. Barazim me 1/9 minus 2. Barazim me e unë si përbashkët është 9, dhe shënojmë 1 minus 2 herë 9, 18, dhe barazim me 1 minus 18 është minus 17 kry për 9. Atëherë përgjigja saktë e kësaj detyre është në C, minus 17 kry për 9.